Javën ardhshme pritet të nisin punimet për ndërtimin e hotelit 16 katësh me 5 hyje në shëditorin Taulantia në Durrës, projekt i rëndësishëm që ka marrë statusin e investitorit strategjik nga qeveria Rama, si e në qytetin bregdetar një brend ndërkombëtar lider në fushën e hotelerisë, siç është IKH Hotel Center Resorts. Crown Plaza Durrës do të jetë një godinë shumëkatshëm me 3 kate nën tokë dhe 16 mbi tokë, ku katet e para do të jenë kryesisht njësi shërbimi dhe sala konferencash, ndërsa katet e tjera hoteleri. Do jetë 16 kate mbi tokë dhe 3 kate nën tokë. Do jetë një gërshetim midis hotelit qytetit ose të biznesit dhe turizmit. Administratori kompanisë Mediterranean Investment Group Dritan Kadiu rrëfen për Durrës lajm se investimi është tërësisht shqiptar dhe pritet ta kalojë vlerën 15 milionë euro. Përfaqësuesit e brendit ndërkombëtar kanë qenë para pak kohësh në Durrës dhe janë entuziastë që projekti është finalizuar tashmë dhe është thuajse gjithçka gati për nisjen e punimeve. Ne donim patjetër që të sillim një brend për qytetin e Durrësit, që do të jetë Crown Plaza, është pjesë e IGH-s, pra Intercontinental Hotel Group. Zëvend CEO ishte për vizitë në qytetin tonë para disa muajsh, përpara nënshkrimit madhveshje, sepse donte ta shita dhe ta prekte çdo gjë vetë. Ngeli shumë impresionuar nga Shqipëria dhe sidomos nga Durrësi, dhe ato janë shumë të interesuar, madje kanë edhe atë pjesën që kur po fillon, sepse janë shumë të entuziazmuar. Disa nga websajtet më të njohura të turizmit në botë kanë publikuar detaje nga projekti hotelit Crown Plaza Durrës, duke nënvizuar se ai do të ketë 140 dhoma, restorante, bare dhe lounge të tjerë. Investimi në fjalë pritet të hapë një perspektivë të re për zhvillimin e turizmit elitar në Durrës, por njëkohësisht të ketë impakt të drejtpërdrejtë në ekonominë e qytetit dhe sektorin e punësimit. Hoteli do tjetë shumë pranë muzeut arkeologjik, forumit Bizantin dhe amfiteatrit, shkruan dhe të tjera Business Traveler në një shkrim dedikuar Crown Plaza Durrës. Hoteli pritet të përfundojë së ndërtuari në vitin 2024. Më shumë se 400 hotele në të gjithë botën janë në pronësi të Crown Plaza.